Mirëmëngjes, shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Kryeministri i vendit Albin Kurti do të presë sot në takim kryetarin e Partisë Demokratike të Kosovës Memri Krasniqi, i vetmi nga tre liderët opozitar që ka konfirmuar ftesën për takim me shefin e ekzekutivit kosovar. Sipas Kurtit, në këtë takim pritet të diskutohet rreth agjendës legjislative, ndërsa sipas Krasniqit për caktimin e datës së zgjedhjeve. Shefi ekzekutivit përmes këtij takimi të ftuar nga vetë ai do të synoj të shtyp para agjendën e legjislativit, derisa i pari i PDK-s, caktimin e datës së zgjedhjeve të reja. E Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës kanë refuzuar ftesën e Kurtit për takim. Abdi Gjiku e ka konsideruar si të vonuar për pjekin e Kurtit për të gjetur një klim bashkëpunimi, derisa Haradina i ka teksuar se tema për të cilën i ka ftuar bie mbi përgjegjësin e shefave të grupeve parlamentare. Tashmë euroja është valuta e vetme për transakcione në Kosovë. Periuda tranzitore e Bankës Qendrore të Kosovës ka përfunduar. Gjatë kësaj periude janë ofruar informacione për qytetarët rreth zbatimit të rregullorës për pagesa me para të gatshme. Nga sot, sipas rregullorës, do të ketë masa ndëshkuese. Bankat komerciale që operojnë në Kosovë janë udhëzuar që të hapin degë të reja në veri. Sot bën 25 vjet nga masakra e Korishës së Prizrenit, ku ushtria dhe policia serbe vran 77 qytetar të asaj ane, prej tyre 14 fëmijë. Për të shënuar këtë ditë, sot nga ora 11:00 do të bëhet manifestim përkujtimor në nder të 25 vjetorit të rënjes së martirëve të rënë për lirinë e Kosovës. Manifestimi mbahet në kompleksin memorial të dëshmorëve dhe martirëve në Korishë. Kryeministri Albin Kurti ka deklaruar se vrasjet e Serbisë pa dallim moshe dhe gjinie në Kosovë janë dëshmi e gjenocidit serb në vendin tonë. Me 13 maj të vitit 1999, forcat armatosura të Serbisë kryen masakër mbi popullsinë civile dhe pafajshme në Korishë, aty u vran 77 civil. Prej tyre 14 fëmijë. Vrasjet pa dallim moshe e gjinie janë dëshmi e pafajësisë së tyre dhe e gjenocidit të Serbisë në Kosovë, ka shkruar Kurti në rrjetin social Facebook. E si pëtu tjeme informacionet dhe tjera, Agencia Statistikave të Kosovës sot mban konferencë për medje për të njëftuar me ecurin e punës në teren për regjistrimin e popullësis, ekonomive familjare dhe banesave në Kosovë. Si pas planit, kjo është java e fundit e regjistrimit të popullësis në Kosovë. Në Agencinë e Statistikave të Kosovës thonë se referuar të dhënave të fundit janë mbi 1.300.000 qytetarë që janë regjistruar si popullsi rezidente dhe afërsisht 400.000 të regjistruar në platformën elektronike e diaspora. Gjykata themelore në Prishtinë i caktoi një muaj para burgim të pandehurit së pikmë për shkak të dyshimit të kryerjes së veprave penale, bashkimi për veprimtari kundër kushtetuese, rrezikimi personave në mbrojtje ndërkombëtare, pjesëmarrje në turm që kryen vepër penale dhe huliganizmi dhe sulmi ndaj personit zyrtar. I pandehuri dyshohet se me një grup të dyshuar ishte pjesëmarrës i protestave të organizuara me datën 29 maj të vitit të kaluar para komunës së Zveçanit. Ata kanë sulmuar pjesëtarë të KFOR-it dhe policisë së Kosovës. Gjykata vlerësoi se në rastin konkret ekziston edhe rreziku i ikjes së të pandehurit, i njëjti lehtë mund të aratiset në Serbi. Forcat izraelite kanë intensifikuar operacionet në Gazën Veriore, duke nisur një sulm të madh drejt kampit të refugjatëve Jabalia, ku gjenden më shumë se 100.000 refugjatë. Raportet nga Ripi i Gazës thonë se forcat izraelite kanë intensifikuar operacionet në disa pjesë të Gazës Veriore, duke kryer sulme aerore dhe operacione toksore. Përleshjet më intenzive e raportuar në kampin e refugjatve Jabalia, i cili gjatë natës ka qenë cak i bombardimeve dhe granatimeve të ashpra. Përderisa, nga orët e mëngjesit, forcat toksore izraelite, të përkrahura me tanke dhe autoblinda, kanë filluar të hyjnë në kamp, ku gjinden më shumë se 100.000 civil palestinez. Sipas Tel Avivit, operacioni në Jabalia ka për qëllim neutralizimin e luftëtarve të Hamasit që gjinden në kamp, por
Autoritetet izraelite disa muaj më parë thanë se ky kamp është i pastruar nga prania e Hamasit. Tanket izraelite kanë hyrë edhe në dy paralagje të qytetit të Gazas, si dhe në disa pika tjera të pjesës veriore të territorit, në të cilat Izraeli më herët gjithashtu tha se nuk ka më prani të Hamasit. Njëkohësisht, përfaqësuesit e Hamasit kanë thënë se luftëtarët e tyre në disa pika arritën të sulmojnë forcat izraelite me raketa hellës dhe armë të rënda dhe shtuan se grupi nuk është shkatruar dhe se do të vazhdon të luftojë. Në rrugë shikues kaq për këtë edicion të lajmeve, bashkëtakohemi në edicionin e orës 9. Faleminderit për vëmendjen, mirupafshim.